reja duhet mas fëmijëve të. Jo sa fëmijët. Nipi e mesa duhet në rang të fëmijëve tu. Por reja nuk du sa fëmijët. Unë edhe nuk du me marrë rolin që unë jam këtu shefi gjithmonë. Edhe jam jashtë mi dashtë fëmijët. Nuk e marrë rolin 2 herë nënt jem. Me krejt këtë dashuri që po e tregon për bashkëshortin, për djemt, për fëmijët, për vjerën, për vjerin, për nuset. Për nuset. Edhe për nuset. Po. Tash mos të ladi nuset ona, ashtu i përmend kesh. Shumë dashuni e madhe. Çfarë raporti kemi to? Sa shpesh bie më taku? Sa shpesh i bie me pi kafe bash? Nashta edhe çaj në herë nuk i thoj tani katër orë. Tash nuset, njëna është juriste, punon me Azdrin e Zyre. Po. Tash është në pushim të lindjes edhe nusja tjetër është mësuese. E tash aja ka mësimin mas dite, unë veç para dite dal, shihemi në mëngjes, se jena me një shtëpi, ajo është një katë ma poshtë, zakonisht hinë shpejtësisht, i kryti shatë fëmit, e përqafi mirë mëngjes, ose hinë ajo të na, madje ajo shkon punë, madje më varet, ato jënë shumë angarkume, se këthejnë prej punës, fëmit prej shkollës, prej kopshtit, fëmit e vogël, kështu që unë shpesherë dhe me thonë, provoj me ndimu në atë mënyrën time, po jo sa bojnë vjera tjera, për arsye se unë edhe nuk du me marrë rolin që unë jam këtu shefi gjithmonë. Sepse ato tash kanë kriju familje me djemët e me, kanë jënë të rritë fëmi, i kanë përgjësit prindrore, edhe jam jashtë mi dashtë fëmit. Nuk e marrë rolin 2 herë nënt jem, si që marrin dhe vjera. Kum pas edhe në intervista tjera, kom diskutu këta dhe e kom pa që më kanë shkru aty, kërën kupton që ti je një vjerë, do me thonën, bile Dembele ma këshën shkru. Unë nuk jam një vjerë Dembele, unë normal jam shpesher ju thëmë, po nuset e mija kështu, fati ju që keni një vjerë avokate, edhe pse ato janë shumë të lumtur edhe krenare. Madje jam shumë e lumtur me to se në për intervistat e mija shpesherë më tregojnë, thojnë, o mam, na kanë thonë shoqet ashtu qashtu ajo, vjera ju që shpo thët, i kena thonë po vëllat, qashtu ajo nuk ndryshe. Po një për ju thëmë për mes këti emisioni. Tash të dash me thonë që bëhet nuse. Po. Reja duhet mas fëmijëve të. Jo sa fëmijët. Nipi e mesa duhet në rang të fëmijëve tu. Por reja nuk du sa fëmijët. Sepse reja një moment nervozon edhe shet që nuk e dënë sa fëmijët e tu. Po bindu që kanë rol për vjerri edhe duen mas fëmijëve. A di shambu do në me pas ato një ftofje, një grep, një diçka, a di sa preokupum, ide nuk e ki. Do me thonë është dashuni. Pse? Sepse ato tash ma kanë luksu shpin, ma kanë hishu shpin, ma kanë shtu shpin, a pëshe sfarulli kanë ato. Qka ju kishe thonë dërsa të dhondri, vajzën e kom të fejume. Aj, shala veç bëhet rahat. Kjo është të gjëllusha, ajo është të gjëllu Se qikën nuk e paramentan të dhondri është, një dhondri mirë është një djali fituar. Një dhondri keq është një vajzë e humbur. Mirë po, unë për korektësi, gjdo herë dhondri jam sarë që vjen, i fejuar i vajzës, unë i thëmë Angel, këshillat e të sfem është gjithmonë i ke prindrit, motrën, ma të i vajzën time. Do me thonë, nuk më pëlqenë ato gratë që pretendojnë në moment kër e kryojnë lidhjen, ose në moment që martohen, mënyrë shtypse ta fitojnë rolin. Rolin e fiton te dal nga tal. Rolin tën në familje te e bën me dashuni. Rolin tën e manifeston me mirësjellje. Rolin tën familje kur ja zgjat dorën. Rolin tën për me dasht mendoj, e bën kur ato ose ata llogarisin që e kanë diken që mund nesër t'ja zgjasin dorën.